Kur bëhet fjalë për ndarjet në showbizin shqiptar, një e tillë ka tronditur publikun së fundmi. Jozi dhe Loredana, dy emra të njohur dhe një çift i dashur për fansat, kanë vendosur të japin fund lidhjes së tyre pas një periudhe të gjatë bashkëpunimi romantik. Kjo ndarje ka shkaktuar surprizë dhe trishtim te ndjekësit e tyre, të cilët gjithmonë i kanë parë si një çift i pandashëm. Sipas burimeve të afërta me çiftin, vendimi nuk është marrë në mënyrë impulsive, por pas një procesi të gjatë, reflektimi dhe tensionesh të vazhdueshme. Një nga arsyet kryesore që ka çuar në këtë vendim janë mentalitetet dhe prioritetet e ndryshme të tyre. Jozi është përqendruar fuqishëm në karrierën muzikore dhe aspiratat e tij, ndërsa Loredana ka pasur qëndrime dhe synime të ndryshme në jetën personale dhe profesionale. Këto dallime kanë sjellë mospajtime të shpeshta dhe tensione që kanë prishur balancën në marrëdhënien e tyre. Diskutimet dhe debatet që dikur ishin shenjë pasioni, tani kanë marrë formën e mosmarrëveshjeve të përhershme. Kjo situatë ishte e dukshme edhe gjatë kohës që ata ishin brenda Big Brother, ku tensionet u vretën nga të gjithë. Ndërkohë, fansat pyesin nëse do të ketë një pajtim të mundshëm apo nëse ky është fundi i marrëdhënies së tyre.